Atër vendi të regjim që ka ndodhë tash, të vjetë ka ndodhë, parë dje ka ndodhë jetë ke njëri. Një djallë i ri e keni parë shumicën në rrjetet sociale. Milioner. Milioner. Jo se na, me ndje se vira e një ka një shpi, milioner njëri. Do zoti edhe e smun me kancer. Edhe i thëjtë doktor, maksimum 7 mujë kime jetu. Edhe aj kur e shef se dhe më dhonë, jetë e ti më mojë i fonë, i këthejt Zotit. Edhe fillon me fonë namazin, edhe këtë pasurin e vetë fillon me shvizue për mundimu fukarove në Afrikë. Këtë pasurin e vetë. Me atë kejnë e shtetë që ka pasë Ferrari, Spajderin, me teshet e shtrejta, me unozat, me bilizikët, me këtë që ka pasë, i argjën për fukarove. Edhe do Zotë i dhullë gjelarë që ajo 7 mujë po 3 vjetë me jetu. Deri par dje. Ose pa par dje. Vdes e ndër njetën edhe para akshomit e vërosin. Ki ka jetu në Australi. Muslimat në origjinë arabe, po ka jetu në Australi. Edhe çdo ditë ka bo emisionen tash në rrjetet sociale, ka të reguë këshilla, porosia dhe për jetën e vetë, edhe ka lënë një mesaj para se me vdekë, që të emitohet e mesajji mas djekës e ti. Edhe kujtët e hoxha, që tash në këtë gjendje që jeti, atë dhivët pasurija, atë kështë dashti, në më Allah pasurija, në valla, një busqeshe, një fmis në Afrikë, me së da kanë, me ndimën që e japim, është me dashtë për mu se këtë pasurija e me që e këmë pasë. Edhe për mësë mu abitë, në një më valla pare. Se të qo zotin një smundje, haron këtë qka është dynjonja, qka është parja. Ose ty, ose familje tonë, me nonës ose bogës, ose e vladit, ta në kemi shkup dhe djem, shumë kështu dëzashëm, dëvullnetëshëm, për dynjon, për poste, për avansime. Për që zotin jesë përri në djali. Ta është me vetë atë interesantin e post, atë ndëzën të i pasu një kur gjohë, vetë sërtë i shala, shnojshet djali. Pra qak, nuk ban njeri këtë djetë dhe ti me që pasuri. Si ti mund është edhe me e pasë, po mos me mujtë më u knaqë. Në Turki, njëtë, 1 miliarder. Shkon një komptari njofshëm, i bëjmë të të njësezi, në vizitaj, sa bëllëk me hangër me të e mabet. Kër ure të sofrë, sofra plët bereqete, plët bëllëke. Ki veç kastraveca, ha? Thëtë bërë, ma hangër të sofrë të natë mjetë, të natë mjetë janë, po. Unë e zguzej, një e këmë ka thonë veç kastraveca, kam bërë të hangër. Andë nuk është pasuri që e ki, po pasurisht atë që ti mund është me shiju, me uknash me te. Andë një fmi që hanë një buk me patigjan nudh, e hanë me lezet, është ma i knashtë dhe ma i lumë dhe sësaj që ka miliona, ma veç ka sravec mundu ma hongër edhe. Për atë dhe një handu në Allah e që të ka dhonë, knaqë ma që e kije, se vallah, pasha Allahu në madhë, vallahi dhe billahi dhe të Allahi, nuk është ma i lumë të rajqë, është ma i pasën se ti, pasha Allahu, në suabit, nuk është ma i lumë të rajqë, a ju ka ma shumë gajle, a ju ka ma shumë rahatsës lëkë, a i ka 100 probleme që si giti. A do me thonë që nga mas me punua? Jo, nuk do me thonë. Na themi, hakat, puno, jepe mundin tanë. Ama mësuhabit. Njëf me 10 njerës, që në kalume s'kanë qenë shumë të pasën. Me 10 njerës. S'kanë qenë shumë të pasën, ama kanë jetu një jetë shumë të mirë, të lumë të kashme. Edhe me dhe familjës edhe jashtë. Dhe për një kohë shkurt u bënë shumë të pasën. Normalisht të shvizu për shtetin, të shvizu e mundësit e shtetin, edhe bënë shumë pasurin. I di, i njofë prezentit, vallahi, hiq nuk janë ratë, asë bënda familjes, asë jashtë, për asë e ditë që kanë bënë shumë pare. Dhe pare janë këtë ma ratë, janë këtë ma mirë. Andaj, ne si musliman,
duhet me e ushi shpirtin ton, se shpirti i ngopën të bën plumbtën. Jo baku i ngopën, jo gjepi i mbushët, jo shpijat e tokat e keve që kemi. Kër e ki shpirtin e varfën, shpirtin e uritur, sa dush me pas pasuri, kime ngjelë të vazhdimisht në do të nëvuatje. Se shpirti është bashkë, i pangopër, së mundet më knaqa njëri që shpirtin e ka dvafën, e ka të pangopër.